Përshëndetje miqtë e diellë, rikthehemi me Party Time në mes të zemrës së komunës së Parisit kësaj here tek Folk Hoka Lounge. Një destinacion në fakt shumë interesant me një hyrje glamuroze siç e shikoni plot me drita dhe sot kam parë shumë njerëz të bukur që kanë hyrë sonte vajzat e djemt. Do të kemi muzikë, do të kemi këngëtar, koktejle fantastike, ambient me vibe totalisht evropian. Edhe do ju marr me vete në këtë eksperiencë si të kaloni bukur në mes të Tiranës me muzikë deri në orët e vona. E jani me mua. Labinot Tahirin, sa shumë dashurit ka dhënë publiku i Fog sonte. Si u ndjeve? Shumë mirë në Tiranë, zdo e ndjemi mirë. Sonte është hera parë këtu në Fog, po kalohet të për mirë. Ishtë ambient i bukur, i knasëshëm për me këndu. Fantastike dhe njërës të bukur. Tani, Labi, ti ke kënduar më shumë sonte për zemër thyrit, apo për ato që do bashkojnë sonte në Fog? Ti më bënd të buaj, ti më bënd që të pi sonte, gotën do të fej. Për hirë të bukuris të ndë. Faleminderit shumë, u egzaltua shumë publiku kur e këndove këtë këngë. Mirë, pritëm shumë mirë. Është një remake në fakt fantastiku, ja kam thënë Labit dhe më përpara, edhe u ngrit gjithë publiku në këngë. Edhe mos thoni kohë që shqiptarët nuk kërcejnë, se këtu të Foku e kanë dikë sonte me thënë drejtën, apo jo Labit? Mundohem sërë që të këndoj para publiku, mundohem që t'ju bëj atmosferë për mundim ma me disponim dhe me ndje mbrami, sepse ata vinë me unknoqë, nuk kanë artë mërzitë shumë. Gjithmonë pozitiv dhe të falenderoj shumë për këto minuta që na i fale dhe për atmosferën e mrekullushme që bërë e sonte. Falenderoj, me ty është... Kam të dashur, jam single. Ex
Eksit. Eksit. As eksit nuk ka. As eksit, po ti edhe muzikant. Jam djalë i mbar, nuk jam kështu. Dy kush ka kështu? Kam një tjetër në zemër, nuk më lëshu asnjë. Jam me divën Eli Malaj që e ka elektrizuar sot skenën dhe nuk e dina ke emocionuar shumë. Faleminderit zemër, faleminderit. Si kalove sonte në fog? Jam kënaqur se kur je edhe në vend tanë dhe me njerëzit tuaj absolutisht kënaqësia është nuk mund ta shumëfishosh me fjalë, po është me vepra dhe sonte ishte diçka ndryshe. U ngritën të gjithë publiku në këmbë dhe te këngët e vuajtjes, më duket se shqiptarët po vuanin shumë sonte. Çfarë mesazhi kemi për gjithë ato që po vuajnë nga dashuria, nga Eli? Një no, nuk është se vujmë, na jena vetë, edhe me kanë gëzu, okay. Na dona me vujtë, ashtë të jena, na dona me vujtë, dona me gëzu, të shte gjithmonë, një fanë gëzim nuk shkon gjithmonë, që okay. Duhet pa tjetër me i balancë. Cila elektrizon më shumë shqiptarët? Ta na onë, mendoj që ta na onë, elektrizon edhe baladat, dhe me thanë, kur e ndjenë e kënojnë gjithë. Në lidhje me gjithë publikun, ke pasur në një moment që e emocionuar shumë, edhe s'ke ditur si të reagosh për shembull? Për herë emocionale. E pash edhe në skenë që i vinin, donin të përqafonin, të nderonin edhe duhet të amenaxhosh këngën. Për herë emocionohem sa herë hypin skenë. Edhe pse vinë në përgjithësi njëjti publik, mjekin gjithmonë që kjo është vlen për të theksu edhe jam falendëruse në tyne deri në qiell, domethënë se s'ka, jam e pafund, e pamat. Është falendërimi për ta. Por sa herë që vinin, sa herë që hypin, unë edhe ngajpet birra dhe me hyp, vetëm pak sa më u duk, thonë edhe e gjatë. Faleminderit Zotit, 1.62, edhe nuk jam ma gjatë, edhe nuk më shovi, po edhe një aty me hypë, unë vetëm sa pi pa du, është knatësia ma madhe, është emocion veti kjo gjë. Je fantastike dhe përveç artiste e madhe, Eli pranoj direkt, tjesht edhe për një pytje tjesht, të regon shpytin e madhe pozitiv që këtë, të falenderoj jashtë masë dhe të rëjë sa më shumë sukë. Faleminderit, faleminderit shumë të pacha, ju pacha gjithë.